ku shkojsh? A, që e be njerë te mekaniku një problem i vogël me veturën? Ja. Do harxhojsh për problem të vogël. Gjere me unë do ta rregulloj? Po si ti dentist je? Pa, dentist, mekanik, zordi, gjithse më kam mësu. Ajde, hiqu pak ta shoh gjë problemi. Edhe ti e lejon. Normal, ai ta bllokon motorin. Tash ti duhet shkojsh te një mekanik tjetër edhe ma problemet vetë shtohen. Tash fillon ky mekaniku të ta rregulloje veturën. Ama e sheh diçka si e mirë. Gjiki e? Kur gja jam mërzit pak. Pse? Po më duhet be një mjeshtër i pllakave për n'banjo, kjo i bie mo nja 3 javë haos në shpi. Si mi për 3 javë? A do të ta sosi unë për një ditë? Po si ti mekanik je? Mekanik, moleraj, plloçaxhi, bile në këndoj shumë më ere. Zordi, gjisëm kam su motor. Dhe ti, idiot, e len të ta rregulloje banjën brenda një dite. Edhe vërte, e rregulloj brenda një dite. Veç problemi ishte se nuk mund ta shoh, ishte dera nuk çileshte mo. E pastaj kur u çel dera, ran edhe pllakat, edhe dera, plus sevat e ujit kishin plas. E tash ti duhet ta thirrish plloçaxhiun, mjeshtrin e ujit, edhe tek fillojnë problemet e radhës. Ama shyqyr me mjeshtrin e ujit kalun pak ma kollaj. Ai i prishi pllakat që i rregulloi ky mjeshtri i parë. Po se në fillim që e kanë desht gypat të rregullohen, ma ndej pllakat. E po, thënja e vjetër thot, kur njeri fillon ndërtoje shtëpi, ai fillon të flase me vetveten. Edhe kjo është shumë e vërtetë. Dhe fakti pse njerëzit fillojnë të flasin me vetveten është krejt për shkak të mjeshtrave. Nuk flas këtu për mjeshtrat e vërtet, ato i ke jashtë vendit. Problemi janë ato që kanë ngel këtu. Shumica prej tyre janë me të vërtet ustallar për të prish. Ja, për shembull, ju tash filloni ta ndërtoni një shtëpi. E normal, do vinë mjeshtër të ndryshëm. Tash ti duhet të rish mbi kokë, se për ndryshe të zhduket puna. E, gjika për ki që folën vetë me vete? Ah, nuk folën vetë me vete, debaton me mjeshtrat. Gjynabe e shkreti, hiq se ka kollaj. Gje gjajti sa su qmen, shkoj njërë në bor ta shohe njërë ku ka mbri puna, për pak sa se kapi infarkti. Gjyabe kjo! Cëlla, ku o be o gjaki? Cëlli o gjak be? O gjakin që ati, ku o? Po për gjithë duhet o gjaki. Për kaminin! Cëllin kamin be. Kaminin të dhoma e ndetjes, ku o? A, ve që folish, a kjo pa gonë o gjaki? Ne, e pam që ataj një golle në mur, e ne tham, sa glom muratorët e kanë harau, e ne mshelëm, gjithë! Ka dale o vla, më pisklo, ka dale më bë panik, më më bën stres, ka dale be vlla ta qelim, prap gjikije, Hiltin!